Domethënë, këta e kanë dertin, a ka pas një traktat të nënshkruar. Nuk ka traktat nënshkruar. Por ka një dialog që ka filluar Amerika jo sot, dhe as nuk ka negociuar Albin Kurti sot. Ky dialog ekziston që mund ta them lirshëm diku në vitin 2011-12. Por saktësisht kur ky ka filluar të jap efektet, i keni edhe deklaratat e qeverisë Kosovës. Është deklaratë zyrtare, ta mund flasin në media, edhe mund ta përdorin mediat për të prodhuar debate sa të duan. Por e kemi deklaratën e vetë qeverisë Kosovës, zyrtare, që e konfirmon këtë fillim. Unë për javjep edhe vetëm një element të vogël. Para një muaj e gjysmë, ndoshta ka më tepër, vetë këta u mburën në televizionet tona, atëherë kur ky veç ishte në fokusin e kritikave të State Departmentit, dolën dhe u mburën, ja nuk i ka raport të acaruar, e shifni se u vazhdua marrëveshja për armatosjen e FSK-s dhe mbështetjen e zhvillimit kapacitetet plota FSK-s. U mburën në media. Dhe sot dalin e thojnë s'ka dialog strategjik. Qa pa ndejnë ta dialogun strategjik, se e përdora e ditë me sarkazm, mos mendojnë ta në i komunikim. Qartë. Dhe dikush i bje violinës për skaj, jo. Dialogu strategjik ka përfshi fushat të cilat po ndërprejnë, qojnë në falimentim ekonomik, social, kushtetues dhe politik të vendit, sepse ka përfshi sigurinë dhe mbrojtjen. Si e mendoni ju deklaratën e Kurtit që tërheqja e Serbisë nga Rusia drejt Shteteve të Bashkuara nuk është puna ime? Dëgjoj. Na kemi ndëgjuar nga qarë struktura e Kurtit, për shembull ministrin e mbrojtjes, të thotë, në rast se një përplasje me Serbinë, ne nuk na duhet mbështetja e KFOR-it. E ka thënë ministri maqedonës, ministri i mbrojtjes. A ju duket logjike dhe normale kjo deklaratë? Apo kupton? Pra, kjo është logjika me cilën ta kanë ardhur në pushtet. Dhe unë e kam thënë dhe po përsëris. Po ja, unë jam njëri që ka marrë nga bota uniformës në politikë. Mirë po, kemi ish kryeministri. Kur them ish kryeministri, tani dolin në gjykimet atje në Hag edhe bashkëpunëtorin ose një personin me cilin është koordinu edhe shërbimi inteligjent amerikan, i cili si kryeministër ka marrë informacionet e dorës parë nga shërbimi inteligjent i Kosovës dhe 5 vendet e Kuvendit, i cili thotë, hapur në parlament çdo fjalë sa është bashkëpunëtor i Serbisë dhe me agjendë ruse. Tash, kjo deklaratë e këtij, se çështja e Amerikës a shput Serbinë nga Rusia, apo nuk është shput, nuk është çështje imja, tregon se ky njeri e shef Kosovën, siç e kanë thënë, projekt të përkohshëm, me veprimet e tij, mbanin mend që nga heqja e letrës bardh, a ju kujtohet se shqiptarët e Kosovës dhe serbë për të kaluar në Merdar dhe në topikat kufitare me Serbinë, e kanë pas detyrim që krahas detyrimit të njoftimit ta kenë edhe një letër të bardhë. Në letrën e bardhë është vendos vula e vendkalimit kufitar, për të ditë vendi dhe koha, kur hyren në shtet dhe kur dole. Dhe pse ka ndodhur letra bardhë, sepse Serbia nuk e njeh pavarësinë dhe nuk ta pranon pasaportën. Ky me ardhjen e tij pushtet, puna e parë në ato kriza që i shkaktoi në vitin 20 dhe 21 në veçanti, çojnë në heqjen e kësaj letrës bardhë. Dhe erdhi tek marrëveshja plani franko-gjerman, me pikën 7 dhe vetë menaxhimin, dhe një marrëveshje që bëri në Ohër, të cilën ne po munduam t'i bëjmë overlap, të mos e themi ndonjëherë. Po këtu fshehet synimi i këtij dhe agenda anti-Kosovë që ky e ushqen dhe implementon Kosovë. U morë vesh, u dakordua me ndërmjetësit e Bashkimit Evropian që Kosova, që Serbia, si vend kandidat për integrim Bashkimin Evropian, që nga viti 2012. Ti heqën detyrimet nga artikulli 35 i Bashkimit Evropian për integrim të Serbisë në BE, e që janë 3 kushte: njohja Kosovës, ndryshimi i kushtetutës dhe normalizimi i raporteve. Normalizimin e raporteve ke edhe në pikën 10 të planit franko-gjerman. Njohja Kosovës dhe ndryshimi i kushtetutës serbe janë hequr detyrimi për 10 vite. Ka ngelur normalizimi i raporteve që përfshin implementimin e 39 marrëveshjeve teknike ku hyn dhe asociacioni. Çfarë po ndodh në veri? Mbanin mend. Çdo institucion paralel, zyre, edhe ajo në Vitomiri që ishte në katin e dytë, të një banese, një dhomë. Edhe ajo është marrëveshje teknike, qytetarë du ta kuptojnë.
çdo zyre, ura, dokumentat kadastral, gjendje civile, diplomat e shkollës, zyrat e postave, zyrat e bankave për dinonin, të gjitha janë 39 marrëveshje teknike. Serbia tani e ka veç kushtin e normalizimit. Normalizim do të thotë zbatimi i tyre. Albin Kurti po ja plotson kushtet për integrim në BE Serbisë, duke i implementuar në mënyrë të dhunshme të gjitha marrëveshjet teknike, pra mbylljen e postave zyreve, e mbështes shtrirjen e kushtetutshmërisë në çdo plan të Kosovës. E mbështes edhe këtë proces. Por si shtet dhe si politik kemë bërë një përcaktim, integrimin paqësor të komuniteteve dhe implementimin në afate të marrëveshjeve teknike. Ka qenë afat viti 16 se ka respektuar Serbia. Ka qenë afat viti 21 se ka respektuar Serbia. Do t'ja vënë një afat kur partnerët ndërkombëtar të cilët na kanë ndihmuar këtë proces kanë me nxonë në pozicion pat Serbinë dhe do ta detyrojnë të implementojë gjitha këto marrëveshje. Kur është ai pozicion? Tash kalojmë në një nivel më gjeostrategjik. Kur Rusia do ta psoj atë çfarë kam thënë, se lufta në Ukrainë është varri i Rusisë. Kur Rusia s'do të jetë më fuqi që e mbështet Iranin e vet në Ballkan, apo Kubën në aspektin e integrimit me Bashkimit Evropian, në Ballkan Serbi, dhe Serbia do të mbetet e zvetnuar. E atëherë është, po mendoj, unë gjykim është, se do të jetë momenti kur për të integruar në BE dhe NATO do t'i thojnë, implementoj të gjitha 39 marrëveshjet. Ratifiko kufirin me Kosovën se s'mund të jesh pjesë e BE-s me kufi të hapur. Dhe ky zotëria po mundohet t'ja përshpejtoj procesin e integrimit Serbisë pa kurrëzime, sepse po ja implementon marrëveshjet vet. Kjo është realiteti i kontekstit që po mundohet me ngrit ky se gjoja Shebean po e pengon. Kjo është çfarë po bën ky në veri, e tashti e kanë futur në sanksione. Jo zotëri, Shebean e ka penguar dhe e ka thonë definitivisht sulmi në gjykatën kushtetuese. Nëse në SBA vendimet e presidentit i kanë 3 filtra, Kongresin, Senatën dhe gjykatën kushtetuese, gjykata kushtetuese në Kosovë është produkt me insistimin e drejt për drejt të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe personat që zgjedhen aty kalojnë filtra shumë specifik. Sulmi ndaj saj, ta them edhe këtë detaj, është tendencë për ta bllokuar Kosovën nga shteti demokratik ta kthejë në shtet që udhëhiqet nga komitetet. Pse po them te? E kemi statutin e Bashkimit Evropian për stacionin, të cilin ka ky detyrim me çunë në gjykatë kushtetuese. Ky e ka pranuar me 2 tetor 23. Ja kanë thënë edhe ndërmjetësit e Bashkimit Evropian. Në atë statut promovohet autonomi territoriale politike në veri. Dhe ajo autonomi i plotson të gjitha kriteret, se e ka kompaktin territorial, e ka udhëheqjen se është as zyra politike për Kosovën. Petković vjen në qeveri dhe e ka kushtetutën në statuti BE-s. Prandaj ky nuk e çoi në bashkimin në gjykatën kushtetuese, sepse gjykata kushtetuese ja rrezon se e ka dhënë verdiktin e vet vitin 15. Prandaj po mundohet e bën sulmin në gjykatë. Presidentja e quajti atë gjyqtarin që ishte nga Gjakova, serb. E quajti rrezik për sigurinë nacionale. Si ka mundësi një njerëz që ka kaluar nëpër filtrat, edhe inteligjent, shtetit e ndërkombëtar protobantar, pas kaq vitesh që ka rrezik për sigurinë nacionale. Tendenca ishte të largohet ai dhe gjykata ashtu i ka mungur diku 5 antar. Është vetëm e 6. Po u largu edhe ky, mo nuk ka quorum për vendime. Pse bëhet kjo? Që të mos e çoj mo statutin në gjykatë dhe t'ia rxon, edhe t'ia dërshtoj projektin për ndarje të Kosovës për autonominë serbe, dhe dyta, ta kaloj fuqinë e gjykatës në komitete. Kush ka udhëhequr me komitete? Regjimet komuniste. Komiteti i partisë e ka bërë një politik, e ka qenë kuvendi ka votu formalisht. Perandori e ka bërë një politik, e ka qenë në asamblenë e vet dhe ka kaluar formalisht. Kjo logjika komuniste e tina që ta dëmtoj dhe ta shfuqizoj gjykatën, ta bëjë pa fuqishme dhe ta udhëheq Kosovën me komitetet e tij politike sipas agjendës anti-Kosovë që ka. Prandaj kam propozuar para se ditës dhe qëndroj pranë kësaj, se këtu duhet një strategji e partive shqiptare. Një, ata që sponsorizojnë e që janë lëvizje sorosiane dhe globaliste, të shpallën nën grata babë birata, dhe 2, të hetohet dhe të arrestohet Kurti për tradhti kushtetuese ndaj vendit. 3, në momentin që konstituohet kuvendi, të shkarkohet presidentja, të hetohet për bashkëveprim në këtë veprimtari antikushtetuese ndaj Kosovës.
Kështu duhet të shkojnë gjërat për të ndalur këtë keqe të madhe që ka plagosur Kosovën pas fundimit të Serbisë. Mirë, unë dua të shkëputemi pak nga Kosova për të shkuar në fund të bisedës tonë tek plani me 20 pika për gazën i diskutuar në takimin mes presidentit amerikan Donald Trump dhe kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu, ndërkaq duhet jemi dhe pranë skadimit të ultimatumit të dhënë ndaj Hamasit për dorëzimin e pengjeve. Si e mendon të gjithë situatë? A do t'i dorëzoj pengjet Hamasit, do të implementohet plani me 20 pika, apo lufta është ende herët, themi që do të përfundoj? Tani qëndrimet e presidentit Trump dhe doktrina e tij në politikën e jashtme, që do të jetë boshti, por edhe në çështjet e sigurisë dhe paqes globale ka qenë shumë e qartë. Që nga thirrja e Shteteve të Bashkimit Evropian, që të shpëtojnë një herë mirë nga ajo asimetria e varësisë ekonomike në raport me Rusin, sepse e ka bërë të qartë, jo vetëm që i ka akuzuar Kinën dhe Indinë që po mbështesin makinerinë ushtarake të Rusisë, dhe kur them i ka akuzuar, se ti nuk mund të akuzon dikën që është rivali yti. Ti akuzon dikën që e ke futur në varësi. Dhe unë kam në analizën e sulmit në Irak, e kam thënë se Kina tashmë është në kolaps për shkak se ajo ka krizë energjetike. Dhe kanali Hormuzit ka qenë vija furnizuese e saj, edhe një kanal si patja me miku tash në Menberi atje, dhe ajo është varësi energjetike, ku ta sigurojë energji dhe po mundohet ta vlen nga Rusia. E ka për shkak shpëtimit vetvetes që të mbështetjes ushtarake të Rusisë. 2. India ka vraput marrë përgjegjësi në misionin e SBA-ve për ta shur një herë mirë ambicien ruse në Indo-Pasor përmes lindjes mesme apo përmes Iranit. Dhe tani orientimi i dytë që SBA-t, që Rusia ka pretenduar ndaj Amerikës, është mesdhell dhe Atlantiku. Dhe këtu Iranin e vet e ka Serbinë. Tani Amerika me kërkesën e drejtuar apo ultimatumin drejtuar Shteteve të Bashkimit Evropian për të liruar nga kjo asimetri varësia, ju e dini se këta me fuqinë blerëse faktikisht po e mbajnë në jetë, po e mbajnë gjallë fuqinë ushtarake të vet Rusisë. Rusia është në kush nuk di me vlerësuar tjetër, por Rusia është në një rrugtim të cilën mendoj se presidenti Trump do t'ja bëjë edhe më gjatë. Bile në qoftë nevoja me zgjeru territorin e luftës tretë botërore, ku është krejt bota perëndimore dhe NATO kundër Rusisë, ndoshta edhe jashtë kufive të Ukrainës nëse janë të mjaftueshëm për ta vënë veprim komplet arsenalin ushtarak dhe ekonomik rus, që ta falimentojnë komplet, ekonomikisht, ushtarakisht dhe në gjithë aspektet. Dhe kjo do të ndodhë. Sot Rusia i ka dikun 200 miliardë shpenzime vetëm ushtarake. Ja. I ka dikun vetëm humbjet nga eksporti, nga rënja eksportit i shkojnë në 450 miliardë. I ka 1.320.000 ushtar aktiv. I ka 250.000 paramilitar. I ka 2.500.000 rekrut të rinj që duhet t'i rekrutoj çdo vit për t'i furnizuar vijat e frontit. Pastaj ishin në çështja e rezervistëve shkon diku në 1.270.000. Krejt këto janë shpenzime, krejt kjo është kosto. Mos harrojmë se Rusia, e kam thënë ditën natën e parë sulmit kur ka ndodhur, se varri i Rusisë do të jetë Ukraina. Strategjia Trump, doktrina Trump, këtë do ta realizojë dhe po shtyn për mrekulli. Çështja e Izraelit, e Palestinës, e 20 pikëshit dhe ultimatumit. Ju lutem, unë kam pa tendenca njerë, po e thëmë vetëm një element teknik, se njerëzit po ta vënë gjithmonë parantezë thonë, si bre po flet kështu, atje po vranë fëmijë, po vranë gjithkush në botë. Është kundër vrasjes fëmijëve dhe popullatës civile. Por çdo luftë botërore, ana ertë, çdo lufte, janë viktimat që janë kryesisht civilë dhe fëmijë. Prandaj, jam kundër viktimave. Dhe po të kisha fuqi s'kisha leju asnjë me u dëmtu. Por një territor për të bërë shtet i pavarur, se ne si Kosovë nuk na takon shumë me folë, se kemi atë dhimbjen tonë. Duhet tjetër, ta ketë një kompaktësi territoriale. Duhet ketë qeveri efektive dhe duhet jetë i njohur. Për njohjen po e lam, Palestina ekziston. Por hajde shkojmë ta shohim
tërësinë territoriale. Nuk e di zotërit që bëjnë analizë se tani e kam një mleft fshehur, që s'po e them më njëherë, për një krahasim që e kam pa në media tuja atje në Shqipëri. Them ka ardhur shumë keq, jam ndjesh shumë i fyr. Një krahasim mes Palestinës dhe Kosovës, mes Hamasit dhe UÇK-s. Si është territori i Palestinës brenda territorit të Izraelit? A është kompakt? A janë 3 komuna në veri të Kosovës që mund me vu një kufi aty, të hekurudha dhe me thonë na jemi tash pavarur? Jo, nuk është i shpërndarë në për tërë Izrael. Kriteri parë bjen. Po supozojmë se ja pranojnë atë territor si që ka. Jemi dakord, sepse edhe Libia kam qenë edhe në pjesë ndryshme dhe ju marrë me shumë analize. Edhe Libia ka një problem në kompaktësi territoriale dhe me pas një qeveri unike. Prandaj po shkojnë drejt federalizimit. Po që supozojmë se këtu po i nifet territorin këto 2-3 pjesë që ka. A ka qeveri efektive? Po ka. Këndë ka qeveri. Hamasin. Kush është organizata Hamas? Qeveria e Palestinës. Organizat e shpallur nga Kombet e Bashkuara si organizat terroriste. Pra, nuk ka territor kompakt. Ka qeveri një organizat terroriste. Dhe ti pret me u krijuar një krijesë terroriste, shtet terrorist midis Izraelit. Kjo është çmendurim e mendu logjikisht. Bile unë takimin e Davos kur e bën në Katar, unë kam reagu, si ka mundësi me ndërmjetësu, as shebat qofshin. Takim për negocim të paqes me organizat terroriste. Prej kur ky standard i ri të negociot me terroristë. Prandaj, unë e mbështes 20 pikëshin që ka lansue zoti Trump, tendenca e Kombeve Bashkuara të Avlezës, zoti Guterres, për ta relativizuar dhe transformuar për gjetur një modul tjetër, unë mendoj se vetëm sa i jep jetë kësaj stërkjeqe që ka ndodhur atje me dhe kësaj lufte jo të mirë atje. Për kështu që unë mendoj se këta duhet të binden këtij 20 pikë dhe sa më shpejt ta krijojnë identitetin e vet, edhe të vendoset paqja. Izraeli nuk është shtet i varfër ekonomikisht dhe çdo kush që jeton aty nuk mendoj edhe nuk besoj se mund të jetoj në gjendje varfërie. Kështu që mbështes këtë